dhe këto i kemi diskutuar edhe dje në takimin me Zotin Lajçak, a i ka mirë pritur ato dhe ka shprehur besimin se shumica dërmuese prej tyre së paku do të mund të akomodohen, me gjitha të unë mendoj që institucioni i cili përfundimisht do të mund të vendosë për përputhshmërinë me kushtetutën e Kosovës dhe do të mund të jap drejtim se si mund të zbatohen në praktik pa u shkelur kushtetuta e Kosovës. Këto dispozita është vetëm gjykata kushtetuese e shtetit tonë dhe jam e bindur që kurdo që ky draft pas formalizimit të marrëveshjeve, pas procedurave të formalizimit të marrëveshjeve, kurdo që ky draft shkon në gjykatën kushtetuese, në atë moment secili prej nesh si institucione do të kemi mundësinë që të tregojmë argumentet tona pse mendojmë që dispozitat të caktuara mund të krijojnë probleme dhe sfida të mëdha në praktik gjatë zbatimit dhe jam e bindur që gjykata duke marrë për bazë tekstin e kushtetutës, por njëkohësisht edhe vendimin e vitit 2015 që paraqet një udhë rrëfyes sa i përket asociacionit, do t'i jap drejtim kësaj çështje dhe do të eliminoj edhe këto probleme në praktik. Sa i përket dinarit, kërkoj falje sepse nuk arrita të përgjigjem. Dje me Zotin Lajçak nuk kemi arritur ta diskutojmë këtë sepse ka pasur edhe shumë tema të tjera që lidhen me dialogun. Tani sa i përket kësaj çështje, ju keni plotësisht të drejtë që nëni 11 i kushtetutës kërkon që Kosova në qarkullim dhe në përdorim ta ketë vetëm një valutë. Është përkeqardhje që kjo nuk është zbatuar deri tani ashtu siç e kërkon kushtetuta. Banka Qendrore e Kosovës ka kryer punën e vet në përputhje me parimin e pavarësisë, siç edhe kërkohet nga ky institucion, kurse sa i përket zbatimit në praktik të këtyre parimeve, janë duke u diskutuar një sër opcionesh të cilat në njërën anë do të respektoni nenin 11 të kushtetutës, por në anën tjetër do të lë një kohë për informimin e qytetarëve dhe bartjen e tyre themi në llogari të reja e të tjera, në mënyrë që të mund të zbatohet pa asnjë problem dhe me përkrahjen e plot të shteteve aleate, sepse siç e dini, për secilën çështje që ka të bëjë me veriun e Kosovës, me shtritjen e suverenitetit dhe me sigurinë e shtetit ton, ne sa herë kemi aleatët tanë në krah, atë realizohen edhe këto sfida, te kalohen këto sfida dhe realizohet mbrojtja e kushtetutës sonë në tërsi. Zgjedhjet si pas afateve të rregullta duhet të mbahen në fillim të vitit 2025. Në qovë se partit politike kanë dakordim për të mbajtur ato më herët, janë disa opcionet të cilat i lejon kushtetuta e Kosovës. Një prej tyre është që kuvendit shpërndahet më herët, por për një gjithë të tilë duhen 2/3 e votave, rrjedhimisht duhet një loj pajtimi ose dakordimi në dërmjet shumicës dërmuese të partive politike që janë në kuvendin e Kosovës për një datë më të hershme. Në qovë se arrin këtë dakordim, atër në momentin që ata dakordohen dhe e shpërndajnë kuvendin, si presidente, unë e shpalli datën e re të zgjedhjeve brenda 30-45 ditëve. Tani nuk ndërhyj në proceset të tila.